fans i madh i ti, Fisnik Syla mbulon Luizin me lek. Fisniku është lakuar shumë në media për jetën e tij luksoze që bën, por edhe për lidhjen që ka patur me këngëtaren Fjolla Marina. Tashmë Fisniku po komentohet shumë për gjesin e tij ndaj fituesit të Big Brother VIP Albania. Fisniku dje postoi një video në një nga mbrëmjet që performoi Luizi. Milioneri shihet teksa e mbulon Luizin me parat teksa ai është duke performuar.